Mbrëm rrethorës 22 në rrugën i Vollolla Ribar në Tetov është prishur rëndi dhe qetësia publike me rrahje masive, ku kanë marrë pjesë 5 persona, 2 nga Tetova dhe 3 nga Shqipëria. Rrahjes i ka paraprirë një zënk verbale në lidhje me disa punë ndërtimore, e cila ka dalur nga kontrolli, me çrast tetovarët dhe shtetasit e Shqipërisë kanë shkëmbyrë edhe grushta. Në vendngjarje ka arritur policia e cila ka arrestuar të gjithë të involvuarit dhe pas mbajtjes së shkurtër në stacionin policor tetovar të lëshojnë, ndërsa shtetasit e Shqipërisë të cilët në shtet kanë qëndruar pa e paraqitur qëndrimin e tyre, janë dorëzuar në njësim për kriminalitet kufitar, migracion të huaj dhe riadesim për procedurë të mëtejshme. Sipas policisë në rrahje kanë marrë pjesë tetovarët RB 38 vjeçar dhe SB 36 vjeçar, ndërsa shtetasit e Shqipërisë kanë qenë FK 21 vjeçar, LK 19 vjeçar dhe AK 49 vjeçar, që të gjithë nga Pogradeci. Policia e Tetovës gjerë thorës 16 ka privuar nga liria 35 vjeçarin IJ nga Tetova, i cili kërkoi përbuajtjen e dënimit me burg prej një vit e gjysmë për veprën penale dhunë. Pas arrestimit realizuar me urdhër të gjykatës, është dorëzuar në burgun i Drecovës në Shkup. Një orë më vonë është arrestuar edhe 36 vjeçari EI nga Tetova, i dënuar me një vit të burg për veprën penale prodhim të paligjshëm dhe lëshim në treg të lëndëve narkotike, të substancave psikotrop dhe prekusorve, edhe ai është dorëzuar në burgun i Drecovës.